Shiqo, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në fakt, ambasadori Hovenier, po ashtu edhe Zoti Escobar dhe të tjerët, e kanë ndohë në fakt përkesimin e situatës me kërtë misional, ndërsa në lërsimet të opinionit publik, për pëlqimin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sytarë të Kosovës, qëndrojnë mirë, do të thotë jemi në rang listë partë. Dhe mendoj se ma shumë është shqetësuese për kërtë misional, se sa për shqytarën e Kosovës, se për shqytarën e Kosovës... Po vetëm edhe shqytarën e Kosovës e zhjetë një qeveri, pa një kryeministër. Por se kur vjen në pytje, po, sigurirë se çdo popull e ka dhe institucionet dhe qeverinë. Dhe shpesh, është edhe një narracion që kur thet shëbaja që jemi me popullën e Kosovës i bie që është edhe me qeverinë, se ai popull e voton atë qeveri. Po, ka pas një përkraje, mund ketë edhe kësë gjuhet diplomatike. Ka pas përkraje edhe këtë qeveri në fillimet e saja, ndërsa ky vit i fundit i mandatit qeverisë së saj qeverie, i ka lëndu këto raport, ashtu që ka qujtë ambasadori Hovenier, sepse këto veprimet e pakoordinume, sepse i kanë qujtë veprimet pakoordinume, e që u dëshmune dhe ma vonë, dhe më thonë ma atë spotin publicistik që e pomë nga ona levizit dhe vendosit, se veprimet kanë qenë për konsum elektoral. Kushtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë njoftë Republikën e Kosovës, e kanë njoftë pa strukturat paralele, pa strukturat ilegale, e kanë njoftë me institucionet e Kosovës, tërë teritorin e Kosovës. Dhe pashmangshëm edhe marveshja viti 2013 në kupton largimin e këtyre, shurin e këtyre struktura paralele dhe ilegale, që të sandur se qeverit e marrëshme i kanë nënshkru, po si kanë zbatu, kjo qeveri po i zbaton ato që ma herët ata i kanë nënshkru, edhe që mendoj se fakturin ndërkombëtar vetëm koordinim po kërkon, tot koordinim veprimeve. Dhe mendoj se përmbylljen e strukturave paralele dhe ilegale, edhe ata janë dakord, por se po kërkojnë një afat kohor, pak ma gjatë e po ashtu edhe koordinim, sepse janë pjesë e dy komponentëve shumë transishme. Po, përke qështja urës më, nuk është që po diskutohet, nuk është që si mori parasysh. Po, qështja urës, Albin Kurtus dëbravës, ta është të shumë ashtë qare. Po, vetëm, a janë mbet pasoja të bje, sepse kjo gjuhë, a është pikrish pasoj. Kjo pasoj ashtë qare, kjo shupjak e madhe për institucionë, kështë si dhe mësë për Albin Kurtin. Me thonë një shtetë mikë që t'ka themi lu dhe që t'ka votë tonë këto sende, a i pëdit, në ashtë qare që kjo shupjak e madhe, a i që din, a që i thirë mendjes, do të me reflektu minjerë, se jo mësë të konë për kryenirësi, edhe për mësë batimin e marveshjeve, ngonë e Kurtit, nuk shkoj Kosova këshillën e Evropës, nuk ku bua jo, edhe gjithë këto, mos koordinim si që përmenë zotë Ukaj, edhe ju si shpëpëthu, a jo pëdit ashtë qare që kjo e ka një dënmim lu të gjitha që ka pas me punë të veta, që ka pas me kry dhe me kreta të varë që ka thitë prokuria speciale, ato zanës ministrat e të jë, po më nëtë mi mbëllu me qështë në verin kërës të popullatës atje që është dëmë. Që kë loj eskalimi gjuës, nëse mund të cilësaj, a është vje kushë një farëforma, ose a i butoni i kush i prejkës raporteve? Fiks, kjo ashtë qare, kjo i bjenë, indërum najmë, kjo i bjenë ashtë qare, mi thirë mendjes dhe më ullë, edhe me mendu bajke mirë kriministit dhe qeveria tina që nuk jemi bashkë kërka, dhe nëse tash kjo që të pak të në thutë jo, kjo mas tina veçëm vjenë mesajë për Albin Kurtin që më shpallë përsen në ngrada, s'ka tjetër s'ka. Ajo që kjo është para fundit, e fundit vesh kur të vjenë mesajë që Albin Kurtin duhet shpallë përsen në ngrada, se kjo nuk po do në me bashkëpunu thesh dhe asë po do më koordinu. Mos është pak shumë kjo, që po thonin personë në ngrada? Mas është mas ekstreme, me thonë. Po, për deri sot, ti me Amerikanët nuk lutin, Amerikanët nuk lutin shumë, se ti nuk e bën një, nuk e bën dy, nuk e bën tre, a nuk luta e ka zhjithët tjera alternative. Për shamët, e ka po dhe zonin Osmanisht tash. Një prezencë e jashtë zakonshme e Bashkimit Evropian, dhe më tonë misioni maj madhë i Bashkimit Evropian jashtë teritorit ti, është në Kosovë, prezent. Edhe pëso është reduktum në numra. E po ashtu edhe prezenca akëfori, që do mos e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britanisë madhe, pjesën vërjore që heruin një perimetrë të sigurisë, dikund 400 km, në rëzikun potencial me Serbinë. Mendoj se ka mjaftushëm, ose mundësit tjera, jo më shkun këtë masën ekstremës që ta të përmu shpallë në ngrada kryeministri, por se mendoj se ndoshta një pjesë dhe të veprimeve vetë fakturin nërkomtar e toleran, sepse ato struktura paralele dhe legale dikush duhet të mbyllë dhe janë branda teritorit Kosovës, sigurisë organet lisbatusit Kosovës do të mbyllën, policia dhe gjysia, por se mendoj se është qasje gabushme
defilimin dhe sfilatat e ministrave në urën e Mitrovicës, e po ashtu hapja një pike postare në verit Mitrovicës më shku ministrja. Ti hapi pikat postare në gjithë teritorin e Kosovë, në gjitha komunat e dhe të verjore, për nuk ka nevoj më shku ministrja. Posta Kosovës e bani reklamë, ku fletë në dy gjusi edhe në gjuhën shqive, në gjuhën serbe, se po afrohet mundësia për qytetarë serbë. Mi kryte gjitha shërbime, ne kemi hapë pika postare në këto. Ama me në këshillën e Evropës, apo me hapë një sendviç bara, ti apo një qekan një... Shqe që, vetëm këshillë e Evropës ka posëshmim. Po ka posëshmim e asasioni, nuk është bashkë. Obligative ka Kosova, asë më falë, obligative ka Kosova, që do të pa tjetër me themelu asociacion, apo vetë menagjimi, që kështë dhe gjallë me kurdi zedë njica. Ta shë, edhe, qëfar du shqeveri, dvije, s'ka qarë për themelu. Pa Albin Kurti e bën këtë vetëm e një qëllim, se me dojnë fërshot, më vëktimizu, më thonë që ata tjerët nuk i bënë në këtu merita në Mitrovic, i bënë ati, i ka këtë dhe, tani me lujtë rolë një farë sultani që në e fitoha a 5 gjithë dhe spata për të dhe, kinë se, shefin ma që dhe një që bubë ati më dollën ati pitemës, katastrofale, është të shurë, dënë më anullue, agjensoni gjusë që i vërim blike ma që dhe njësë, dhe Mitzkovës i pështërsona armen Taravarat, me gjithë, izet me gjithë. Ska Kurti atje, kur që? Jo, Kurti, di faturonë, Kurti ka me kryu ku një kyshin atje, për mi ruata në qeveri atje, të lutëm. Po mirë, edhe Vlejnë është duke shprej kundërshtim atje, si të qoftë, Vlejnë. Ja, Vlejnë, valo, u po me... Kam parën e emru edhe... U po me arrestim në ushtarin në QK-s, se në zbonë e Vlejnë? Po, në tem tjetër, në pasaj, këse në nëzjarë prej diskutimit. Me thonë që ma rëzikë o maqedinje se Kosova. Ma rëzikë është maqedinje, më bëna i rasti, përsham si ka qenë këtë të Banjskës, se përsham Kosovë, kështë e bitë dënajmë. Ati është situata shumë është të keqe. Po mi dhe, vetëm që nëse Kosova nuk përfëndon ashtu si që përthoni, pra prapi fatërojt si sukses qeverise, për amenagjen situatën si zhuhet. Nuk po lejen, të azem,